është fakt se policia Kosovës ka ndërmarr procesin hetimor më të madhe në historinë e saj me rastin e Banskës. Edhe për ka rëndësia, por edhe për nga numri i dëshmive me cilat është dashur që të miret apo që të procedoj. Një pjesë e këtyre dëshmive tashmë janë publike, një pjesë e këtyre dëshmive është në duart e prokurorisë. Unë fuqishëm besoj se është koha e fundit që prokuroria e Kosovës të filloj me ngritjen e këtë akuzë, apo të pak të një raporti përfundimtar. Duke qenë se siguria pa tjetër është e lidur edhe me segmente tjera të punës e institucioneve, e sidomos me diplomacinë, është e duhur që edhe partnerët tonë ndërkombëtarë zyrtarisht tjenë të njoftuar mbi atë se çfarë ka ndodhur në rastin e sulmit në Banska, por edhe jo vetëm me atë çfarë ka ndodhur, por edhe me atë se çfarë është zbuluar si qëllimi i këtij grupi terrorist dhe gjithë elementeve tjera të cilat kanë mbështet, qoftë financiarisht, qoftë me trajnime, qoftë me pajisje, këtë grup terrorist që dihet tashmë ka pas për qëllim aneksimin e një pjesë të Republikës së Kosovës. Ka dëshmi mëse të mjaftueshme që të ngritet akt akuz ndaj këtyre terroristëve. Përveç punës profesionale të policisë Kosovës, si që thotë populli, trimit i prindë dhe fati, na kena pas fat. Kemi incizimin e trajnimit të këti grupit terrorist në Pasulianske Livade, thellë mbrëmësitë Serbisë, që këto me qëllim asë shërbimet matë forta botërore nuk ishin mujtë me mëri. Kemi incizimet e përgatitjes tyre, kemi incizimet e angazhimit tyre, kemi incizimet e vetë betejes. Kemi identifikimin shumicës së pjesëmarrësve një për një, kemi të kalumen e tyre, kemi angazhimin e tyre në rastet e tjera, parandalimi më i mirë që mos të nëndodhin sulme të këtila, është përndjekja atyre të cilët kanë qenë pjesëmarrës në këtë sulm. Ne kemi praktika tjera të cilat në kanë dëmtu. Qëramë kemi rastin e tre policëve të kidnapuar brenda në teritorin e Republikës Kosovës. Po të kishë pasë reagim tjetër të gjithë akterve lidhur me këtë kidnapim, unë besoj se edhe terroristët, po edhe vetë Serbia do të ishte shumë e rezervuar për të vazhdu me sulmen ndaj Kosovës. Por abonisat tona, toleranca nga dikush tjetër, i ka trimrua ata me orë dheri të rasti i Banskës. Po, ne mund pajtohemi që kjo edhe mund mësë jetë rasti fundit. Prej Serbisë, pritët gjithë shka, ata asë nuk kanë ndru politikisht, po asë me veprimet e tyre. Prandaj, është shumë e rëndësi që si mos preventive të ndërmiren gjitha hopat e nevojshme që këta terrorist të vijen para drejtësisë. Unë jam i bindur vendimit drejt që gjitha patrullat e policisë Kosovës të shqitutje të jenë të pajisur me armë të gjata. Kjo s'do të thëtë se publiku jonë do t'i shëf në vazhdimësi patrullat e policisë Kosovës me armë të gjata. Por ata do t'i kenë me vete në dispozicion në rast nevoje për t'i përdorur gjithmonë si
si mas procedurave dhe ligjeve në fuqi, dhe po, tashmë, pa tjetër që jemi në proces, të gjitha patrulla do të kenë armë të gjata. Është ka qenë pak e çuditshme për mu se si më heret nuk kam pas të gjithë zyrtarët policorë certifikim për përdorim të armëve të gjata. Ne jemi fut këti procesi dhe të gjithë zyrtarët policorë, ashtu si që janë të trajnuar për përdorim të armëve personale të shkurtra, do t'jenë të trajnuar edhe për përdorimin e armëve të gjata të cilat i kanë në dispozicion. Unë ku më vesh të ditë që në kodrë të komunave, aty ku ka pofejtësa ndrimit që janë zjerë fikst, koeficienti së kanë vëllu hale omë. Dhe është 5 për gjithë, edhe pse është para porë në kodrë të nëve me 5.2, 5.5, dhe është në vazhdimësi, po si pas, pasaj që i kom kontaktu, dhe në kanë metë të njejtë ato. Për çdo angazhim të tyre, ata marrin kompenzimin e duhur. Në kuadër të ligjit për paga, janë para po klasifikimet e duhura për se cilin profesion. Aty është gjetë edhe policia Kosovës, e cila ka pas rritje të pagës bazë, dhe po ashtu është marrë vendimi për sigurimin e të ardhurave shtesë të cilat kanë të bëjnë me rrezikshmërinë. Tashmë edhe kjo është publike. Çështja e se sa kush merr është çështje e këtij vendimit, domethënë për përfitimin e shtesave për kushte specifike të punës. Mund të ketë paknaqësi, ne të gjitha këto paknaqësi jemi duke i adresuar me sindikatën e policisë së Kosovës, me cilën kemi takime të rregullta dhe mundohemi që për të gjitha pretendimet të sqarojmë. Kjo s'do të thotë se të gjitha kërkesat apo pretendimet është e mundshme që ti përmbushim. Mos harojmë se Kosova është vendi më i varfër në rajon dhe në Evropë, edhe kërkesat të cilat mund të jenë apo mund të duken të drejta, duhet të shihen se në çfarë bare buxhetore bien. Por në asnjë moment nuk ka tendenca që dikush të shfrytëzohet, por realisht të gjithë ata të paguhen në bazë të punës dhe kontributit që japin, që dorën zemër ju e theksuat pak më heret, është një kontribut jashtëzakonshëm. Unë shpresoj që këto emergjenca të kryjnë sa më shpejt që është mundshme, në bazë të analizave, por edhe më shumë në bazë të asaj se çfarë fqiu verior ne kemi, këto emergjenca nuk do të kryen shpejt. Aspiratat e Serbisë jo një dëshmitarë se vetëm po vazhdojnë, por edhe aktivitetet konkretet e tyre janë duke vazhduar në minimin e shtetit Kosovës, prandaj nuk presë që këto të kryen shpejt. Me gjithatë, ne, si që thash me sindikatën e policistë Kosovës, jemi duke diskutuar një set hapash që në përgjithsi situata në aspektin e privilegjev, si që thatë ju, të jo të përmirësohet, po të ngritet në policinë e Kosovës. Jemi duke hyrë në procesin e përcaktimit të ekspertizës tek policët, duke qenë se ka policë të cilët kanë ekspertizë të veçantë dhe për këte ata duhet të klasifikohen më ndryshe se sa siç është klasifikuar deri tani në policinë e Kosovës. Për ata që nuk e dinë dallimet në policinë e Kosovës, zakonisht kanë qenë mes gradave dhe mes njësiteve, ne do të kalojmë në një diferencim tjetër pozitiv,
ku dallimi do të bëhet në bazë të ekspertizës. Jo të gjithë policët, në të gjithë, në, me të njëjtën grad, në të gjitha njësit, kanë ekspertizë apo kualifikim të njëjtë, prandaj edhe kjo duhet të kjetë parasysh.